Deputeti demokrat Agron Shehi ka denoncuar nga foltori e kuvëndit presionin politik-policor, me të cilin përballet prej 3 javësh. Shehi deklaroi se policia pas një vendim prokurorie dhe gjykate, ka bllokuar dhe ka vënë në sekuestro biznesin e tij. Sipas deputetit, arsye vetme është hakmarrje politike kryeministrit Edi Rama për denoncimet e bëra nga ai në kuvend. Ky është një sulm i pastër politik. Një hakmarrje verbër Edi Ramës ndaj denoncimeve për aferat e rënda korruptive që unë kam bërë nga kjo foltore dhe njëkohësisht edhe një presion për të më mbyllur gojën. Por po e them këtu publikisht. Harrojeni se me këto sulme apo presione kriminale mund të më detyroni që unë të hesht kur Edi Rama firmos dhe bën Olta Gjatshkën investitore strategjike. Harrojeni se unë do hesht kur kushërinte Damian Gjiknurit marin me firmën e Edi Ramës statusin investitori strategjik dhe u jepet leje për të ndërtuar në mes të parkut të Butrintit. Nuk më intimidoni. Pa asnjë urdhër nga prokuroria, pa asnjë urdhër nga gjykata, pa asnjë urdhër dhe shkres nga askush. Forcat e policisë kanë hyrë brenda një ambienti privat dhe kanë nxjerrë jashtë punonjësit, duke i terrorizuar dhe pa asnjë mandat ligjor. Ky është shteti policor i Edi Ramës, që në përmjet dhunës dhe përdorimit politik të policisë, do të intimidoj dhe të mbyll gojën deputetve të opozitës, dhe kujdo që tenton të ngrej zërin. Shehi publikoi përgjigjen e prokurorisë në të cilin thuhet zyrtarisht se vetë ky institucion nuk ka urdhëruar asnjë sekuestro dhe se në prokurori nuk është referuar nga policia asnjë akt që lidhet me sekuestro. Në lidhje me kërkesën për informacion mbi sekuestron e ambienteve ku ushtrohet aktiviteti, prokuroria thot tekstualisht: në akte të referuar në prokurori nga policia, nuk ndodhen akte proceduriale që lidhen me sekuestrimin e objektit, si dhe nuk janë nxjerr akte të kësaj natyre proceduriale nga ana e organit të prokurorisë. Unë nuk bëj pazare me ju. Të drejtën do ta kërkoj në prokurori, në SPAK, në gjykat, në Shqipëri ose në Strasburg. Ju garantoj se do t'i shkoj deri në fund. Deklarata sollën reagimin e nënkryetares së kuvendit dhe ligjvënësve të tjerë demokrat. Debati parlamentar, debati politik nuk mund përdoret për të adresuar të tilla shqetësime që vetë Zoti Shehu pranoi se ku mund të trajtohen, do të trajtohen aty ku i trajtojnë gjithë qytetarët. Ktu jemi përpara qasjes së qeverisë në lidhje me mënyrën si trajton të drejtat e njerëzit, se si trajton interesat ligjore të tyre dhe kur kjo i ndodh një deputetit të Republikës, vetëm mendoni çfarë ndodh të gjithë atyre mira, qindra mira bizneseve që bëjnë punë të ndershme. Meqense deputeti i parlamentit këtu bërë një akuzë publike që ka lidhje me ministrin e brendshëm, me kryeministrin, ata do të jenë në sallë të kthejnë përgjigje. Denoncimi i Agron Shehit nuk i ka shkuar për 7 mazhorancës. Ermoni Lefele i deklaroi se do të thërrasë një mbledhje të byros për të ndëshkuar deputetin Shehaj.